Kreu i Partisë Demokratike Seli Berisha denoncoi aferën si pasti mafioze 2.2 miliard euro me call centra të Bitcoinit në Shqipëri. Në konferencën e prijavshme me gazetarët, Berisha deklaroi se pas kësaj skeme, mendohet të fshihet Olsi Rama e Mant Josifi, ndërsa akuzoi Spakun se po pengon hetimet ndërkombëtare. Call centrat që kryen një veprari të tmerrshme kriminale, një grabitje monstruoze të qytetarëve europian. Si pas të gjitha burimeve janë në nëmbrojtjën e Olsi Ramës. Dhe kjo grabitje bëhet me Bitcoin. Amant Josifi është kreu i meduzës kësaj afere. Rama, Olsi, bën protektorin. Njerëzve u thuhet jeni të lirë, punoni këtu suprek njeri. 2.2 miliard euro. Janë kanë zbritur hetues nga disa vende. Ata po pengohen. Nga skapi partis. Berisha hodhi akuza ndaj Spakut se po mbyllë edhe megaferën korruptive me djegësët. Sipas liderit të opozitës, drejtësia po i del në mbrojtje Edi Ramës, i cili ka firmosur një kontratë për veten e tij, në kundërshtim me ligjet e vendit. Skapi partis përpiqet të mbulojë këtë krim të shëmtuar të Edi Ramës, Arben Ahmetit, Enjolla Gaçit, Erjon Velis, Edi Rama. Për të mbushur thast me euro, zbashku me grupin e ti mafios, grupin e strukturuar, ose organizat e strukturuar kriminale, përveç firms antiligjor, a i vendosi të fuz duart e ti të zeza në fondin rezerv të këshillit ministrave dhe të transferoj para në ministrin e mjedisit për incineratorin. Teksa undalë të kafera me portin e Durrësit, Berisha paralajmëroi kompanitë e ndërtimit që do të marrin pjesë në këtë projekt se do të futen në listën e zezë. Dhe i paralajmëroi mos të shtrohen në shushunja për të shkatruar për të vjedhur një pronë publike të qytetarëve shqiptar, sepse janë hapur po regjistrohen nën kontraktor tani në Durrës. Edi Rama nuk hap garë se ka të vetën kompaninë. 60% e ka të vetës së tij. Reagimin e Ramës, i cili shiti si histori suksesi projektin Zagreb Manhattan, që u rrëzua me revolt në Kroaci, Berisha cilësoi si mashtrim nga babësia. Ai përshëndeti qytetarët e Zagrebit që sipas tij hodhën në kosh projektin e Eagle Hills, që do të ndërtoj portin e Durrësit në Shqipëri.